News 24 zbardë dëshmin e dhurata Saliajt, bashortës së drejt Saliajt me të cilin ishe në proces divorci, gjë që u bëshkak për vrasin e ti nga babaj dhuratës. Dhurata Saliaj u arestua pas vrasin së akuzuar si bashkëpuntore në krim. Në dëshmin e dhën para jetuesve, 33 vjeqarja ka deklaruar se ku drejt Saliaj e kërcenon të vazhdimish se do të avriste duke shtuar sa i shkon shpesh edhe të këfamilja prinderve. Mardhënjet me kudretin i kishin shumë të acaruara, Sa erë unë tentoja të kontaktoja me fëmijët, a i vinte të këpuna e babit ose në shtëpi dhe na kërcënonte dhe thoshte se do të më vriste. Rasti më i fundit ka i para 3 ose 4 ditës që erdi në shtëpi në pizarë dhe na kërcenoj si familje. Kur vinte në shtëpi shumicën e herve, i dilte mami dhe përbalej me të se mua kishin frikë të mëndzirnin. Para një muaj, mami ka marë urdhër mbrojtje nga a për një vit. Familja ime ka jetuar në presion ka shmuaj. E reja ishte prezente në lokal kur baba i saj, 52 vjeqari me gjithë pizari, që disa her me plumba ishtë bashortin bash e saj, duke i marrë jetën. Dhurata Salia i thot se ditën e njarjes shkoj të gjukata për tja bërë të qartë ku drejt Saliajt se nuk do tja linë fëmijët. Shkova me babin të gjukata dhe ja kam bërë të qartë ku drejtit se unë fëmijët nuk i lë. Doja të takoja djalin të flisja, aty ndodhin njarja. Për njarjin u arestua babaj 33 vjeqares me gjithë pizari, i cili vrau dhe ndrin e ti, për para jetuesve i deklaroj se me kudretin ka patru konfliktet të vazhdueshme që prej ditës që kërkojnë ndarjen nga vajza e ti, të cilën nuk e lejon të as të shikon të e fëmijët. 52 vjeqari ka thënë para jetuesve se ka shkuar të gjukata për të shëqëruar të bje në seancën gjyqësore, por viktima ishte afruar dhe ka ofenduar vajzen, duke bërë që ajta qëlloj për vdekje me disa plumba.